Rreth 250 familje në Tiranë rrezikojnë të humbasin shtëpitë. Pronarët, të cilët ja kanë bler, kanë marrë kredi në bankë dhe kanë lënë peng pallatin. Pronari nuk di se ku. Përmbarimi ka njoftuar se ai do të dalë në ankand. Çështja nxjerr në pa nevojën për ndryshime ligjore. Rregullimi i marrëdhënieve në fushën e ndërtimit nuk mund të jetë më në lidh i bazuar në principe dhe ligje të përgjithshme siç është Kodi Civil. Sot ka ardhur koha që këto lloj aktivitetesh ekonomike të normohen dhe të konturohen me ligje të posaçme. Ky është momenti dhe këto lloj problemesh diktojnë domosdoshmërinë e përpunimit të legjislacionit. Jush do kontrat bankare si pas juristit Sheu duhet konsiderohet titull ekzekutiv. Sugjerimi vjen për një gjyq para prak. Institucionet duhet të bëjnë transparentës me marrëdhëniet kreditore. Çdo shoqëri ka, qoftë ndërtimi apo shërbimi, duhet që patjetër marrëdhëniet me kreditorët e tyre duhet të pasqyrohen në një libër të veçantë, që duhet i adresohet institucioneve publike. Kërkohet gjithashtu një kontroll më i madh ndaj notarëve, pasi edhe në kushtet kur gjendemi përballë një situate falimenti, shlyerja e detyrimeve ndaj bankave vjen e para. Në radhë parë bëhet caktimi administratorit, administratori bën likuidimin e pronës dhe nga të ardhurat që grumbullohen, pra nga shitja e pasurisë, shlyen detyrimin sipas radhës, duke filluar nga përmbushja e detyrimeve ndaj shtetit, detyrimet tatimore, sigurimi e kështu me radhë, shlyerja e detyrimeve ndaj bankave dhe pastaj detyrimet që mbeten janë detyrimet ndaj kreditorëve. Sot informacioni për marrëdhëniet kreditore është konfidencial. Përmbaruesi është i legjitimuar të ekzekutojë vendimet. Qoftë se me marrëveshje të qartë është përcaktuar që çfarë do ndërtohet në të ardhmen më përket mua, unë kam të drejtë të kërkoj anullimin e të gjitha kontratave që bën. Janë nul. Në këto kushte, kur duhet të blini një pronë, ekspertët këshillojnë për kujdes. Juridikisht e thash nuk mund të lejohet, pra është nul, që të realizohet një akt shitje mbi një pronë që ka barrë, sigurisht. Dhe vija e parë janë noterët që garantojnë, pra që ky akt nuk duhet bërë, ose duhet bërë konform standardeve. Studet juridike këshillojnë para kontratat, pra ku një qytetar merr një zotim për të blerë, por pa shoqëruar me transaksione monetare. Blerja konsiderohet një transaksion i mbyllur në momentin që kjo regjistrohet në zyrat hipotekore, duke e marrë një pronë, pra në pronësi të shliruar nga çdo lloj barre hipotekore, ose në rast kundër, zyrat përmbarimore mund vendosin pra kontrata penalizuese për shitësin. Përpara faktit, kur banka kërkon kthimin mbrapsht të parave të kredituara dhe ndërtuesi gjendet në pamundësi për të paguar, ligji i aktual nuk parashikon mbrojtje për banorët, të cilët gjithashtu janë në të drejtën e tyre, pasi shtëpit i kanë paguar.